Hej ju njerëz të bukur, si jeni? Do bëj një scrub për fytyrën. Si të pastrojmë fytyrën me gjëra që kemi në shtëpi. Kjo është mjaltë, po ka ngrirë, se mjalta origjinale gjithmonë ngrin. Hedhim një lugë mjaltë, një çik hodha unë. Hedhim një çik lemon. Hidh një çik lemon. Me, it's a lemon. Yes. Let me help you. Well done. Thank you. Pak vaj. Edhe sheqer A super. të zi. Dali se dua lugë tjetër. Një lugë sheqer të zi. Take it. Oh, help. Yeah, put it. I said Thank don't you. help me. Oh yeah, you're right. Edhe ja si del, edhe ta provojmë. Pastruar fytyrën. E kemi larë mirë. E bëjmë me këtë. Ja. Këto kokrat e sheqerit të ndihmojnë shumë që të pastrohet fytyra. Edhe pasi kemi bërë masazh, do kuqet një çik fytyra, s'ka gjë, edhe lajmë. Edhe shikoni si ndriçon fytyra tani që u tha.